Eta është forever, më nëshme vazhdushisht të me. Jo, të lajmërojmë këta. Sot jetë të provu që shto, po gajtë më nëshme. Të jere në dërzimin të uaj. Okej. Ose dërzim, ose në mitim kërë. Dërzim e në herë. Dërzim e në herë. Ska më së... Asë në e më vazhdu më shumë. Gjëzisht? Paj. Ska më pretendi. Po, dhe. Asë dhja shka për me fitu kapitenin javës. Ishë ma... Ishë më shtani obligimin, në kry. Bëllë, në aftushin. A njerë të ne... E në t'i laj, gojë në msheri i për e për.